Policia zgjesoi në zonën e Matit 1200 rënë cannabis sativa. Lënda narkotike ishte mbjellë në parcela pa pronar dhe në një teren të vështirë për të identifikuar, pasi ndodhet në një zonë të pyllëzuar me lisa. Kultivuesit e bimës së ndaluar kanë përdorur metoda të sofistikuara ose metoda të veçanta për kultivimin. Pak më tej, ata kanë ndërtuar një pus rreth 5 metra të thell, nga i cili nxirnin ujin për vaditën e bimëve me anë të një gjeneratori. Ndërsa pak më lart, ata kanë ndërtuar një vend strehimi ku dhe qëndronin dhe i shërbenin bimës së ndaluar. Parcelat e kanabisit gjenden jo më shumë se 23 km nga qyteti Burelit. Si pas oficerve të policisë në vendngjarje, ato janë nga më të veçantat të zbuluarat deri më tani, edhe për nga mënyra administrimin nga kultivuesit. Ekspertët e antidrogës thanë se bimët ishin në dy lloje, disa me periudhën 100 ditore nga kultivimi dhe pjesa tjetër ishte në 45 ditë, gjë të cilën e tregon dhe lartësia e tyre ndryshme. Donse sasia është e konsiderueshme për policinë e Matit, informacioni mbi vendodhjen e drogës sipas tyre është marrë në rrugë operative dhe nuk është konstatuar nga filmimet e ekspertëve italian nga ajri. Në operacionet e deritanishme, policia e Matit ka arritur të arrestojë vetëm 4 persona, të cilët kishin kultivuar bimë narkotike në sasi të vogla në tokat e tyre.